tema ose krye tema e tifozëve të Albin Kurtit këtë ditë është a peshini që Albini nuk është anti-amerikan. Në fakt, kështu kanë thonë edhe kur ka dalë kundër politikave amerikane, sepse naivet mendojnë që fakti që folë anglisht e nje muzikën amerikane, e nje literaturën amerikane, nuk është anti-amerikan, sepse si pas tyre, gjdo kush që folë anglisht dhe din ka pak ka kultura amerikane, nuk është i tillë. Gabimi nuk mundet më konë ma i malë se që ka që. Fakti që ti ke lexuar ka pak filozofi, ka fakti që ti din ka pak për demokracinë, din ka pak për lirinë e shprejhjes, din ka pak për liberalizmin, nuk të bën pro-amerikan. Është gabimi malë me mendu kështë.